E Diela e sot me i dedikohet mrekullisë së shërimit të një të verbëri, i cili i kërkon Jezu Krishtit t'i kthej dritën e syve. Ai është në një gjendje të vështirë, pasi nuk mund të shikojë dhe të kënaqet me atë çfarë Perëndia ka krijuar. I mungon mundësia për të rritur imazhet që ofron në jetë e përditshme. Por verbëria nuk e pengoi këtë të ri të njohë Jezu Krishtin. I verbri madje me besimin e tij arriti të kapërcente dhe pengesat që i krijuan personat që shoqëronin Jezu Krishtin. Ata, duke pasur dritën e syve, u bën të verbër shpirtërisht. Djalosh i verbër tregoi se për njeriu shëndeti trupor është po aq i rëndësishëm sa edhe shëndeti shpirtëror. Ai shkoi drejt Krishtit për të kërkuar dritën e syve dhe gjeti edhe dritën e shpirtit, të cilën e shprehu me përlëvdimin e Perëndisë, duke bërë edhe nxitës që të tjerët të lavdërojnë Perëndin. Kështu ndodh edhe me besimtarin, i cili i drejtohet Perëndisë për të marrë dritë trupore dhe shpirtërore, duke kapërcyer pengesat që krijon ambienti shoqëror që rrethon. Përgjatë udhëtimit shpirtëror në periudhën e kreshmës, besimtari tregon se fuqia e dritës është më e madhe se fuqia e verbërisë apo e pengesës. Besimi zhvillohet brenda pengesave dhe vështirësive të përditshme të jetës. Dhe padyshim, e gjithë përpjekja ka si qëllim gëzimin, i cili shprehet duke përlëvduar Perëndinë.